Kjo është pamje kushtetutës së re, e mbështetur nga ekspertiza Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, që u zhvën deputetëve mbi tavolinë. Botimi reflekton projekt amendamentet kushtetuese të miratuara nga Komisioni i Posaçëm i Reformës në Drejtësi, dhe është parashikuar të votohet në kuvend më 21 korrik. Edhe pse opozita ka qëndruar e palëkundur në vendimin e saj për të mos votuar, pa përfshirjen e rekomandimit 88 të Venecias. Në kopertin bie në sistema e bashkimit evropian, Euraliusit, Departamentit Amerikan të Drejtësis, Komisionit të Venecias, OSBS dhe Fundacionit Soros. Ambasada Shteteve të Bashkuara kujdeset të sqaroj në publikimin e botuar, se ky nuk është një botim zyrtari Republikës së Shqipëris, por një dokument që synon të shërbej informimit të publikut shqiptar rreth amendamenteve të kushtetutës së tyre.